për nëzirë temat shpirti nënës. Njeriu që bën këto raporte, këto gjëra nëzirë temat. Çfarë mendon për lidhjet në distancë? Lidhjet në distancë. Është një qik punë e vështirë. Pse mi nëna? Po shumë e vështirë të keqe nëna, se në distancë prezentohen si mbas qefit tyre. Po pse? Jo si që janë realisht. Po se ashtu ju intereson. Të gënjen do me thëna i. Po intereson atia moj të prezentohet sa më mirë, sa më bukur. Kështu që ti nuk e kontrollon dot në distancë. Kështu që ti nuk beson të lidhjet në distancë. Nuk besoj. Po unë lidhjen ti me në distancë e kisha. Pari, me sa i erdi aty 2-3 ere, more një intervjist ti e studiove, regulove, ti kujton se si ka marrë vesh. Si ta kuptonsh nësa i të trafton? Po një ditë thot, hajtë, sot i thuaj ti, do dalim rrashen, ta i thot, jo dojna, jo, sot s'do dalim. E kupton, njerë thot kështu, njerë tjetër në pënges tjetër, a, ti kupton, që kuj njeri ka një diqka. Pa. Se kot nuk i bën këto. E si do lëvizësh pasaj, që do bësh? Si do lëvizësh? Që ta vërtetosh? Që ta vërtetosh, do ta ruash? Që ti bësh? Kam eksperiencë këto pyetjet e tua. Pse? Se unë kam pas burin njësh.